Fani po qëtu në telefon një farë Ramizi, tha, a bon tha me full, tha me tafën. A një dhe në të full. Aj tha, a bon me full. A një dhe, haj, që në full, full ti, haj. Full men, dratër dhe. Jem fani, jemi tu kesh kuptu. Po, haj, jes jem tu kesh kuptu, hec, po falni të dytë që hajt. Jo, më fal, jo, s'po mënoj, deshta me thonë, telefoni po bon. Një farë Ramizi po do me full me ty. Që telefoni? Hamid, fal me ta parë zotët, janë holde zonë, fal me ta, se ja kam një 300 euro borç, e ma e thuj në talet. A, ku e ti? Qoj, jo telefoni. Alo, shini Ramiz? A e një mirë? Qasht? Zotë t'lash në është, Ramin? Së më zdit. Edhe namën t'amin, edhe namën t'afës. Jo, t'afë në vetësi, se pishnetë kësë. Edhe namën këngëtarit. Ngushlime. Edhe nga mërë kamarierit, është nështë. Jo, jo, jo. Mosë mërëzit. Mosë mërëzit. Be. Eqë më dhe. Dite në mirë. Së mirë. Eqë mu. Qa paska bo vaki? Nona i paska dhe. Konja. Shri gjanë vërë. Më s'ke Ramizi. Po. A, i e qa bo me ta? Nona thëm ka dhe. Ramizi ta? Ja, shri gjanë. Falni, jo, falë Hamid, telefoni. Telefoni? Po, telefoni. Jo, e kom harru në shpi, taf e kom harru në shpi, po gjetë gruja e tuj... Po, lunë, Spider-Man! Falni, Hamid, telefoni. Njoni për tret, një farë Ramizi, tha, a bon me full. A në dhe nësë fletë, nësë fletë. Jo, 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 a i tha me full. A në dhe fëllni edhe të edhe a i edhe. Falni, jeni, më falni, jeni tu më kesh kuftu. A i nuk tha me full une me të, po tha, po tu me full, tha, me Hamidin. Falti, vla, se ja kam ja 300 euro bërë që falë. Thuj, sështë, a i këtu, thuj, u dalë. Me full, me full. Ramiz. Këjë, Allah e që, po e që tybe si gjëtë qështë me Hamidin. E, jo Hamidin, e thiri gruja, e shkoj mas gruje, qështë si gjëtë qështë shkanë mas. Tu mërë është Hamidin? Hamidin e thiri gruja. E, ja, ja,
zotit losh, nosh, zotit losh, nosh, amin. Aja, a ku e dje a? Kur? E, sa ku e pomja? A po a, me qela, ane, zotit losh, nosh, që edhe amite, pëthat zotit losh, nosh. Jo, amite nuk pëthat zotit losh, ka thon, kër e ka thirgruja, than thirë të ramizi, nëse thot që i ka dek nona, thuj zotit losh, nosh. Që edhe kë kamarieri po të zotit losh, nosh. Kamarieri? Kamarieri, po edhe këngtari po të zotit losh, nosh. Ngusti me tranë. Pas ka në olmati. A din sa, aja dhe një curë. Edhe një curë dhe pashkojmë. Po, edhe një dhe pashkojmë. Ku pashkojmë? Pashkojmë me fatë. A po? Po. Qa hame i ka dika. Kush? Zdjedhë me patë qa për mene. Kush qa për mene? A, që shkojmë me. A unë kur amizit i kesh dik në ona? Qo? Fajt, eshte të mund tukë se fatë për të dëni me shku. Po. E, ka dalë, qëto kush i pagun? Shkoj e ramizit. Ramizi, me nërë në t'i i paguim. Ramizi? Unë në një djemë. Këna që në t'i t'i pak maja. Të kafe të i bosa, e të i konti? Honorara djemë po nëj taksist, honorara. Edhe këna në taksist ja? Po taksist. Këmë dhe këma, e që në mërëjnë, këmë bëjnë. E për, so pore për nëbëjqu 3 vetat e Lipjan. Po jo këtë 2 vetat e vlo. Ti s'po vjena. E që shënë ti, edhe këna në taksist, edhe e që shënë me profesion? Taksimetrin e kompëtërim e kompëtërim edhe autoshkollën e kompëtërim. Autoshkollën. Nesu për Lipja. Ku e pa shpinë me mëzija? Lipja. Lipjan, që aty e sakë cështë Lipjan e kje. A e moment ku e ru i zhemi lotë. Qonu, djelë? Më mund i rakia, van? Mu bëjë, ka shtupi bëjë. Po, qënë u atjet? Monat. Ha? Qënë u se mbritëm? Kumë mbritëm? Po në Lipjan o vla, Lipët Lipjan marë. Se më në Lipjan, ti Lipën Lipjan o? Ma vëmë më thënë, ti Lipën Lipjan o? Ja, në është një pëpse në Lipjan o vla? O një faramizin fame, kush me i parja i dytja. Amizit, pa i ka dek, në në amizit të... Pa mësë mërzit të... Qërë, ka lipet kush me hi parja i dytja? Cu. Me të mirë atë... Po shkoni, o prit. Po shkojmë pomë që atë... Paret, o djenë. Paret, prit. O djenë, prit. Moje dhe jesë taksimetri. Më këthe. O paret, o vatë. O lej, paret, cëptër. O djenë. Shene, a e vejo që ata që kënojshë të kafe? Po dhe që ka vëllë. Jo, edhe këto dhe atje, që u bo. Ku të ka punë në shkojmë? A më nërë. Do në thonë, bëjnë edhe qësarë që sene, shene. E që shë në rarë, a i tjetëri takses të në rarë, edhe jo këto në rarë. A më në vëllë një kumë dhe ma shkunë me në rarë? Me në rarë? E shkunë me dhe dridhin pëse. Ha. Sum pe zera mizin, sum. Amez. Moja mbesim. Zot t'lash nash për nana u mërzit. Bol, bol. Amez. E dë thuin, qka u pes nal ti bjen pusht edhe vërruset komplet. Nuk aty, atje... Që onë, që onë? Ja, që ke tur për imi. Ndjoli mirë që tur e ke për imi. Merë, që ke tur e për imi. Për imi, a di që ka? Letë ja shkërmë Ramizit.